thirrur në interpelancë nga opozita, kryeministri Edi Rama hodhi poshtë akuzat për transport të mbetjeve të rrezikshme nga Durrësi dhe tha se ky është një aludim psikopatologjik i burimeve ndotëse të politikës së Tiranës. Gjendet zgjidhja për banorët e Fushkrujës që protestojnë prej javësh për autostradën Thuman-Kaçar. Ministri Aballuku deklaron në parlament se do të ndërtohet një rampë provizore për t'u dhënë akses në rrugën e re. Presidenti i Izraelit vlerëson qëndrimin e Shqipërisë për konfliktin në Gaza, duke thënë se vendi ynë u rreshtua në anën e duhur të historisë. Kryeministri Edi Rama në konferencën për shtyp kërkoi dhënien fund të konfliktit. Rriten transaksionet në euro brenda Shqipërisë, të dhënat e Bankës Qendrore tregojnë se nga janari në gusht ato arritën vlerën 3.3 miliardë euro, ose 32% më shumë se i njëjta periudhë e një viti më parë. E zaurohen brenda 4 ditësh kuotat në mjekësi, inxhinieri dhe teknologjinë e informacionit, degët të cilat mbeten më të kërkuarat për këtë vit. Aplikimet tregojnë rënje të interesit për të studiuar në drejtësi dhe ekonomi. Donald Trump thot se nuk do të marrë pjesë në një tjetër debat përballë Kamala Harris, ish-presidenti republikan. Thot se zëvendës-presidentja demokrate kërkon revansh pasi humbi në sondazhet e përballjes së parë. Zonja dhe zotrimi mbrëmë, mirë se erdhët këtu në televizionin Klan. Në këto momente ne po nisim edicionin e fundit të lajmeve, ku si çdo mbrëmje do të bëjmë një përmbledhje të ngjarjeve më kryesore të ditës së sotme. Kryeministri Edi Rama e quan telenovel politike dhe fantazi për të helmuar popullin me gënjeshtra akuzat lidhur me mbetjet e nisura nga Durrësi drejt Tajlandës. Gjatë interpelancës thirrur nga opozita në kuvend ai tha se mallrat në fjalë të eksportuara me dy anije, nuk janë mbetje të rrezikshme. Pas disa kërkesave të opozitës për interpelancë me kryeministrin që nuk morë miratimin e parlamentit, në këtë sesion të ri Edi Rama ju përgjigj akuzave të Partisë Demokratike për mbetjet e dyshuarët të rrezikshme që kaluan nga porti Durrësit në Korrik, por që u kthyen mbrapsht nga autoritetet e Tajlandës. Që në nisje Edi Rama bërit qartë se arsye pranimit të kërkesës për interpelancë, që sërish e quan abuzive, ishte thjesht dhe vetëm informimi shqiptarve me fakte, si pas ti, dhe jo fletrufe opozitare. Kemi të bëjmë me një aludim psikopatologjik, i artikuluar fatkejsisht në të njëjtat burime ndotëse të Tiranës politike dhe mediatike. Gazmend Bardhi kërkoi të di përgjegjësinë e autoriteteve shqiptare për kontrollin e këtyre mbetjeve. Si janë lejuar të eksportohen pa leje të përkatëse nga porti i Durrësit? Ndërsa Rama ju përgjigj duke lexuar të gjithë procedurën e ndjekur, e që siguron se është e bazuar e gjitha në standardet ndërkombëtare. Në çdo deklaratë të paraqitur nga subjektet private, eksporti i mallrave në fjalë nuk është eksport mbetjesh të rrezikshme, edhe sikur këto mallra të deklaruara të ishin të rrezikshme. Transporti i tyre në rrugë detare nuk është i ndaluar as nga legjislacioni kombëtar, as nga i ndërkombëtar. Praktika doganore e këtyre eksporteve ka të bashkëngjitur certifikatën analizës mallit nga laboratori i një vendi të Bashkimit Evropian, i cili konfirmon deklarimin e subjektit. Mallrat e deklaruara si okside, hidroksid e hekuri apo koncentrat zinku janë transportuar nga porti i Durrësit drejt porteve europiane me të gjithë dokumentacionin përkatës përmes linjave kontejnerike ndërkombëtare me një reputacion të padiskutueshëm. Kanë qëndruar dhe janë magazinuar përkohësisht në vendet e Bashkimit Evropian ku askush nuk i ka penguar. Më pas, janë lejuar të vijojnë normalisht itinerarin e tyre. Nuk është kryer asnjë lloj analize, sepse në asnjë port të botës, përveç se në portin e mbetjeve që administrohet nga pengjeria e katit 8, nuk analizohet çdo ngarkesë. Jo, zotri, nuk lejohet. As sipas ligjit shqiptar,
a si pas konventave ndërkombëtare, të bësh transport, eksport të mbetjeve të rrezikshme, nëse nuk e marr autorizim apo leje nga vendi pritës. Thash në fillim, përgjatë dhe në fund, që këto mallra me këto emra nuk kategorizohen të mbetjet e rrezikshme. Por debati e ka përzë objektin e kërkesës për interpelancë, duke u shkëmbyer dhe akuza penale. Gazmend Bardhi akuzoi kryeministrin se është i kapur nga krimi organizuar, i cili sipas tij dikton dhe emrat e drejtuesve të policisë së shtetit. Kodi PIN i Sky ECC. O vla, ka lafe për atë mikun tënd, ministër të brëndshëm. Digjë ti, përgjigjet kodi Sky. Po, mua Mondi më duhet një dimër aty vla. Mondi, në fakt, është drejtori aktual i policisë vendore të Shkodrës. Por Edi Rama duke u referuar dy rasteve të tjera për të cilat është akuzuar nga opozita, atë për përfshirjen e të vëllait në çështjen Xhibraka dhe atë për dosjen Baballja, ju premton për ballje në gjykat për çdo akuzë që e quan shpifje të prodhuar nga opozita e shtat pencereve, siç i pëlqen ti referohet Sali Berishës. Zotrote i ai që u the këtyre, kam kallzuar në spak Olsi Ramën. Në fakt kishe kallzuar vetëm noc rrokun. Mirë bëre se ndryshe do përfundoje si Baballe Sahlivani, që tani shtyn me raport të gjyqin për vendimin e forcës prerë. Do duroj deri kur spaku të nxjerri të vërtetën. Dhe pastaj do kemi dhe i bafashin tjetër bashk dhe bështymën që do meni nga shqiptarët vitin e ashëm, do ta keni më keq të 97-ën. Seanca maratone e kuvendit që ka filluar prej mëngjesit e vijon edhe në këto momente. Një pikë e rëndësishme e saj është ajo për votimin e mocionit për papajtueshmërinë e mandatit të deputetet socialiste Olta Gjaçka. Të dy palët në këshillin e legjislacionit i kanë rekomanduar parlamentit të votojë dërgimin e çështjes në gjykatën kushtetuese. Majoranca shprehet se e njeh detyrimin për të zbatuar vendimet e kushtetueses, por për këtë votim nuk do të ketë një qëndrim të unifikuar politik. Socialistët kanë deklaruar se do të kërkojnë një opinion nga Komisioni i Venecias për të qartësuar në parim se ku fillon dhe ku mbaron vullneti i shprehur me votë i deputetit. Gjendet e zgjidhja për banorët e Fushkrujës që protestojnë prej disa javësh për autostradën Thuman-Kashar. Ministrja Belinda Balluku deklaroi gjatë një interpelance në parlament se do të ndërtohet një rampë provizore për të dhënë akses banorëve në autostradën e re. Pas disa ditësh protestë banorëve të Fushkrujës dhe Krujës, Ministria e Infrastrukturës ka dakordsuar me ta një zgjidhje provizore si dalje në autostradën Thuman-Kashar. Në mënyrë provizore, ata do të aksesojnë mbi kalimin ekzistues të Gramzës me një ramp të dedikuar që do të ndërtohet për ta në javët në vazhdim. Ndërkohë, Ministra e Infrastrukturës Belinda Balluku në interpelancën e thirrur në parlament nga deputetët e opozitës shpjegon se cila do të jetë zgjidhja përfundimtare për gjithë banorët e kësaj zone për përdorimin e këtij aksi. Do të ketë një nyje të dedikuar në hyrje të Thumanës, e cila është pjesë e projektit Thuman Milot, që nis me njëherë. Jemi në fazën e firmosjes të kësaj kontrate. Balluku, duke u përgjigjur akuzave të kundërshtarëve demokratë, shpjegon se rruga alternative pa pagesë ekziston, edhe pse është më e gjatë, ajo është e hapur për të përdorur nga automjetet që nuk duan të paguajnë tarifën për autostradën. Presidenti i Izraelit Isaac Herzog ka zhvilluar një vizitë zyrtare sot në vendin tonë, ku është pritur nga karrierët më të lartë të shtetit. Në krah të kryeministrit Edi Rama, presidenti i Izraelit tha se Shqipëria është në anën e dur të historisë për sa i takon konfliktit në Gaza. Të parën vizit në Shqipëri që prej vendosjes së marrëdhënieve diplomatike mes dy vendeve, presidenti i Izraelit e bën një kohë që vendi i tij ndodhet në një konflikt ushtarak me Hamasin. Isaac Herzog u prit në një ceremoni zyrtare në Tiranë nga homologu Bajram Begaj.
Ndërsa me kryeministrin Edi Rama dolën një deklaratë përbashkët ku kreu i qeverisë mbajti qëndrimin e shtetit shqiptar sa i takon konfliktit Izrael-Palestin. Qëndrimi artikuluar që në nisje një vit më parë të këtij konflikti e që mbështet paqen por kundërshton çdo formë të antisemitizmit. Jemi të vetëdijshëm se ajo që po ndodh në territorin ku populli i Izraelit dhe Palestinës jetojnë është shumë e rëndë. Kjo duhet të marrë fund sa më shpejt. Jemi mjaft të vetëdijshëm se kjo është më lehtë të thuhet se sa të bëhet. Lufta kundër territorit është më e vështirë se nga ç'mund të duket nga lart. Shqipëria ka qenë një mbështetëse shumë e madhe armpushimit dhe përsjelljen në shtëpi të pengjeve dhe për të nisur një proces armpushimi në të mirë të njerëzve. Presidenti Herzog është mirënjohës për mbështetjen e Shqipërisë, mbështetje që është treguar edhe më herët në historinë e dy popujve tan, kur shqiptarët mikpritën dhe mbrojtën hebrejnë gjatë luftës së dytë botërore, duke u bërë i vetmi vend në botë që kishte më shumë hebrejnë pas luftës se para saj. Vendi juaj ka treguar që jeni krah popullit izraelit, ndërsa ne luftojmë që të sjellim paqe në vendin tonë. Pengjet mbahen ende në Gaza dhe duhet bërë gjithçka për t'i sjellë në shtëpi. Gjatë vizitës në Tiranë, presidenti izraelit u pritet nga kryetaria e kuvendit Elisa Spiropali, që theksoi krenarinë e shqiptarëve për marrëdhëniet historike me hebrejt. Vizitën në vendin tonë, presidenti izraelit e mbylli duke vizituar memorialin e Holokaustit këtu në Tiranë, ndërkohë ishte shoqëruar nga kryetari i bashkisë Tiranës, Veliaj. I shoqëruar nga kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, presidenti izraelit Isaac Herzog vizitoi memorialin e Holokaustit në parkun e liçenit artificial. Vizita aty kishte qëllim për kujtimin dhe nderimin e viktimave në mënyrë që ngjarje të tilla të mos përsëriten më. Ata që nuk e kujtojnë të kaluarën janë të destinuar ta përsërisin atë, shkruante George Santayana. Pavarësisht nëse je kryetar bashkie, president republike, ambasador, madje edhe tregtar i thjesht, duhet të kuptojmë ato që themi sot. Ndoshta nuk shkaktojnë vërtet përçarje po përplasje fizike ta të çashme, por na fat gjatë, ato që themi sot ka potencialin për ta helmuar shoqërinë. Presidenti Herzog shprehu mirënjohjen e tij ndaj shqiptarëve që shpëtuan hebrejt gjatë luftës së dytë botërore. Ky përkujtim është i jashtëzakonshëm, krah për krah, zemër për zemër, njerëz të besimeve të ndryshme që ndruan së bashku kundër së keqes, duke refuzuar të lejojnë ignorancën dhe urrëtjen të shtrembërojë emocionet dhe besimet e tyre te qenjet njerëzore. Vizita në memorialin e Holokaustit përmbylli agjendën e presidentit të Izraelit në Shqipëri. Vangjel Tavo është zyrtarisht kryetari i bashkisë Himarës. Komisioni shtetëror i zgjedhjeve i dha sot atij mandatin. Vendimi vjen pas certifikimit të rezultateve të zgjedhjeve nga KAS dhe kolegji zgjedhor, duke i hapur rrugë betimit të tij. Tavo u zgjod kryetari i ri i kësaj bashkie gjatë zgjedhjeve të pjeshme që u mbajtën në 4 gusht pas dënimit me burg të Fredi Belerit. Flasim tani për prokurorinë e posaçme e cila ka marrë të pandehur biznesmenin Jimmy Begea dhe ndërtuesin Fatmir Bektashi në lidhje me dosjen e privatizimit të ish kompleksit Partizani, për cilin nën akuzë është edhe ish kryeministri Berisha dhe dhëndri i Maltezi. Për ndërtuesin Fatmir Bektashi SPAK ka ngritur akuzat korrupsion aktiv dhe pastrim parash, ndërsa për Jimmy Begen është ngritur akuza e pastrimit parave. Po për këtë çështje më 11 shtator SPAK mori të pandehur ish kryeministrin Berisha për korrupsion pasiv dhe dhëndrin e tij për korrupsion pasiv dhe pastrim parash. Gjykata e posaçme ka komunikuar këtë tejnte masën e sigurisë arrest në shtëpi kryebashkiaku të Tropojës Rexhi Biberi për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Kryebashkiaku dyshohet se ka abuzuar me detyrën duke i shkaktuar dëm ekonomik shtetit në vlerën 277 milion lek në lidhje me ndërtimin e dy rrugëve. Gjithashtu, po në këtë seancë gjykata e posaçme la në arrest shtëpia dhe në kryetarin e bashkisë Abedin Karnaja. €3.3 miliarde llogariten transaksionet e brendshme në monedhën euro për gjatë 8 mujorit të parë të këtij viti. Transferat e brendshme bankare në euro në vendin tonë kanë një rritje të konsiderueshme në 8 muajt e parë të këtij viti. Sipas të dhënave zyrtare të Bankës së Shqipërisë, vetëm për gjatë periudhës janar-gusht 2024, vlera totale e transaksioneve arriti në €3.3 miliardë. Rritje kjo me 32% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të shkuar.
Këto të dhënat të transfertave në sistemin AIPS Euro tregojnë njëkohësisht edhe nivelin e lartë të përdorimit të monedës europiane në transaksionet e brendshme ekonomike, çka lidhet edhe me prurjet nga turistët e huaj. Bazuar në të dhënat e Bankës së Shqipërisë, rritja e transfertave në euro tregon se kjo valutë ka gjetur përdorim të madh në kanalet zyrtare të bankave për kryerjen e pagesave. Me mekanizmin e ri të sistemit të AIPS Euro, Banka e Shqipërisë përcaktoi edhe vlerat tavan që bankat tregtare mund t'u ngarkojnë klientëve të tyre për komisionet. Sipas të dhënave zyrtare të Bankës Qendrore, dhe depozitat në euro u rritën ndjeshëm gjatë këtij viti, duke shënuar në fund të korrikut vlerën e 7.63 miliardë eurove, ose rritje me rreth 12% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2023. Mjekësia, inxhinieria dhe teknologjia e informacionit mbeten edhe për këtë vit akademik degët më të kërkuara nga maturantët. Kotat në këto programe u ezauruan brenda 4 ditëve, ndërsa vjet re rënje e interesit për degë të tilla si drejtësia apo ekonomiku. Të rinjtë shqiptar janë të hetur për të bërë mjek inxhinier, urbanist dhe specialist IT. Të dhënat nga rrjeti akademik shqiptar tregojnë se për vitin e ri akademik janë ezauruar të gjitha kuotat e këtyre degëve që mbeten më të kërkuarat në tregun e punës. Programat kryesore, ato më të kërkuarat janë mbyllur, duke filluar nga mjekësia që u mbyll që 4 ditët e para, arkitektura, urbanistika, stomatologjia, infermeria po shkon drejt mbylljes. Degët IT në shumicën e universitetëve kanë rritur në masë 98%, mund të jetë drejt mbylljes deri në fund të raundit. Degët më të kërkuara, ato që ofrojnë me tregun e punës, kanë pasur themi në numër maksimal të regjistrimeve. Drejtësia, një nga degët më të kërkuara ndër vite, ka humbur interesin e të rinjve. Deri tani rezultojnë 118 kuota bosh në Universitetin e Tiranës për këtë program studimi, e ndjekur nga Gjeografia dhe Administrim Biznes. Në total në Universitetin e Tiranës janë afërsisht 1900 kuota bosh. Ku vetëm 15% e maturantëve ngelen që mund të reaplikojnë në raundin e dytë që hapet datën 19 shtator. Për sa i përket degëve me prioritet kombëtar, këtë vit vjet re një interesim edhe nga të rinjtë me mesatare mbi 9. Sipas Xhelaj, për këtë kanë ndikuar dhe mbështetja financiare që qeveria jep për degët prioritare, si mësuesia, përfshirë dhe programet e universitetit bujqësor. Të rinjtë shqiptarë, ashtu si në të gjithë botën, po kërkojnë punë me orare fleksibël dhe natyrisht këtë mundësi ta jep teknologjia e informacionit, ndaj ata kërkojnë të degë. Epoka digjitale, ashtu si në botë edhe në Shqipëri, ka ndryshuar qasjen e të rinjve ndaj punës. Këta të fundit po preferojnë për herë më shumë të jenë shefi vetes, pa qenë të detyruar të bëjnë një punë fikse tetorarshe. 79% e maturantëve të anketuar preferojnë të përzjedhin teknologjinë e informacionit dhe komunikimit për arsyen e vetme që ofron një mundësi fleksibiliteti të punuari me më pak orë apo si pas mundësive dhe hapësirave që ata kanë për të ofruar një shërbim të caktuar. Prirja e të rinjve po fokusohet tek të ofruarit e shërbimeve në bazë të talenteve të tyre. Futet në rolin e personit që negocionë shërbimin që ofrojnë dhe jo ati që pret i ofrohet një mundësi pune. Në vitin 2023, 13% e të rinjve 15 deri në 24 vjeç rezultuan të vetëpunësuar. Ky tregues në krahasim me vitin paraardhës reflektohet në rënje, por sipas ekspertëve ky nuk është trendi real. Një pjesë e të rinjve që punojnë në platforma ndërkombëtare duke ofruar shërbimet e tyre të specializuara nuk i deklarojnë të ardhurat e tyre. Gjendër përballë këtyre ndryshimeve për punëdhënësit sugjerohet që të rrisin fleksibilitetin e të punuarit në pozicione të caktuara pune. Po flasim tani për një lajm vërtet të veçantë dhe të pakuptueshëm. Një veliere e braktisur është gjetur paraditën e sotme në bregdetin e Karpenit në Kavaj. Jeni duke parë pikërisht velierën. Policia thotë se nga kqyrja në bord u gjet një pistolet, municione, dy celular dhe një laptop. Në mjet u gjet edhe një pasaport gjermane që i përket një 85 vjeçari i cili dyshohet të jetë edhe drejtuesi i saj. Veliera ishte nisur nga Bari me destinacion Kroacinë dhe dyshohet se drejtuesi i saj mund të ketë rënë në det për shkak të motit të keq. Mirë jemi tek rajoni, flasim tani për Kosovën. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka kërkuar që Serbia të dorëzojë Milan Radojčić, të akuzuarin si organizator i sulmit të 24 shtatorit në Banjsk, ku mbetën të vrarë një policë dhe tre agresorë.
Një ditë pas ngritjes së akt akuzës ndaj 45 personave për sulmin terrorist në Banjsk, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se kjo ka mundur të bëhet më herët, ndërsa nuk e komentoi përmbajtjen e saj. Sot të ndodhemi në një situatë të re, natyrisht si thotë populli më mirë vonë se kur. Kreu i ekzekutivit insiston që duhet të dorëzohet krye kriminali serb Milan Radojčić, pasi akti është kryer në Kosovë. Dorëzimi i Milan Radojčićit autoriteteve të Kosovës, sepse krimin e ka kryer në Kosovë. Banjska është në zveçan të Kosovës. Një ditë më parë, Prokuroria Speciale Kosovës ka ngritur akt akuz për 45 personat të përfshirë në sulmin e Banjskës së zveçanit. Më 24 shtator të vitit kaluar, një grup i armatosur serbe pati sulmuar policinë e Kosovës, duke lënë të vrarë shterin Afrim Bunjaku. Nga shkëmbimi i zjarrit janë vrarë edhe 3 sulmues serb, ndërkaq pjesa tjetër e grupit kishte ikur në drejtim të Serbisë. Përgjithësinë për sulmin e pati marr ish nën kryetari i listës serbe Milan Radojčić, i cili aktualisht ndodhet në Serbi. Donald Trump thot se nuk do të marrë pjesë në një debat tjetër përballë Kamala Harris. Në një postim në rrjetet sociale, ish presidenti ju përgjigj negativisht kërkesës zyrës fushatës të kandidates demokrate për një tjetër sfidë mes tyre. Por Trump thot se zëvendës presidentia kërkon një revansh pasi humbi debatin e parë. Ai thot se sondazhet e nxorën atë fitues, edhe pse në fakt rezultatet ishin në favor të Harris. Nuk do të ketë një debat të tretë, u shpreh prer Trump në postimin e tij. Flasim për presidentin Joe Biden, i cili është vënë përsëri në vëmendjen e medias, pasi gjatë një takimi në Pennsylvania, ai ka vendosur në kokë kapelen e fushatës Donald Trump. Ndjekim. Kjo video ku Biden vendos kapelen e fushatës o Donald Trump pas debatit me Kamala Harris dhe kandidatit e Republikan për president gjatë një takimi me zjarë fiksit në Pennsylvani, po bën buj në mediat sociale. Fillimisht një nga mbështetësit e Trump shkëmben batuta thumbuese me Biden, teksa presidenti kërkon të dhuroj kapelen e ti. Do të afirmos kapelen me firmën time. E mban mend emrin tuaj. Nuk e mbaj mend, jam i vjetër tani. Më pas vjen edhe rengu ku turma i kërkon Bidenit që të vendos në kokë kapelen me ngjyrë të kuqe Trump 2024. Të vë kapelen, a unë nuk shkoj aq larg. Unë jam krenar për ju tani, buri moshuar. Unë jam një djalë i vjetër. Një zëdhënës i shtëpisë së bardhë tha se Biden e vendosi kapelen në shenjë të unitetit të amerikanëve. Java e kulturës holandeze ka sjellë në Tiranë edhe një ekspozitë të hapur në sheshin Skënderbej në këtë javë. Në të janë ekspozuar fotografitë më të mira që pasqyrojnë zhvillimet më të rëndësishme në botë. Një ekspozitë që përmbledh botën përmes fotografisë që nga lufta në linjën e mesme dhe Ukrainë, plagët e emigrimit, ndotja mjedisore, varfëria e shumë të tjera vjen në kuadër të javës kulturore holandeze. Fondacioni holandez World Press Photo prej 1955-s vazhdon traditën e përzgjedhjes së fotove më të mira siç ka bërë edhe kësaj radhe duke seleksionuar më të mirat mes 61.000 fotografive. Është produkt shumë i rëndësishëm sepse sjell problematika në vende të ndryshme të botës. Ata kanë një ekip të mrekullueshëm ekspertës që kurojnë këtë ekspozitë dhe kanë bërë të mundur që ne ta sjellim sot në Shqipëri. Kjo ekspozit njëkohësisht po zhvillohet edhe në 55 vende të botës për të tituluar dhe ndërgjegjësuar publikun për plagët më të mëdha që po përballet bota sot. Jo rastësisht është përzgjedhur edhe vendodhja pranë Bashkisë së Tiranës, një zonë e rarë shumë nga kalimtarët të cilët shfaqin interes. Ne do donim që me publikun shqiptar të sillnim sa më pranë tyre problematikat që si për publikun shqiptar si për shtete të tjera të botës njerëzit po hasin. Ekspozita do të qëndrojë e hapur për 2 javë. Këtu përfunduam këtë edicion lajmësh, zonja dhe zotrinj, ju faleminderit për vëmendjen. Natë mirë.